Vazhdojmë tani me pregaditjen. Sot do të bëjmë gati një drekë 8 lehtë dhe shpejt, e cila nuk do t'ju merr më shumë se 10 minuta kohë për ta gatuar. Si bazë në këtë recetë kemi nevojë për tortilja ose petë të gatshme. Nëse keni dëshirë, mund t'i përdorni edhe ato të bëra vetë në shtëpi, por ishte ideja që të sillim një recetë e cila ju merr më pak se 10 minuta. Vazhdojmë tani që t'i gatuajmë. Vazhdojmë që brenda t'i lyejmë me salcë. Unë po përdor këtë salcën baziliko, sepse ju jep me të vërtet një shije jashtëzakonisht të mirë. E lyejmë një herë në mes me salcë. Tani ju shtojmë brenda nga pak kashkavall të bërë në rinde. Kashkavall mund të shtoni sipas dëshirës. Nëse ju pëlqen që të ketë më shumë kashkavall, mund të shtoni edhe më tepër nga kjo që po shtoj unë, por kaq mendoj se është mjaftueshëm. Ne vazhdojmë që brenda t'i mbushim. Unë po përdor përshute të viçit të riskuar nga Apetit Group. Ju mund të përdorni edhe sallon pule, gjoks pule, gjithçka që ju keni dëshirë. Pasi e mbushim me përshute viçi, vazhdojmë tani që tortiljen me kujdes, duke e rrotulluar, duke e mbështjellur në formë roleje deri në fund. Petën e përgatitur e shtrojmë në tepsi në formë rrumbullake në çosh të tepsisë. E largojmë tepsinë anësh dhe vazhdojmë në të njëjtën mënyrë t'i gatuajmë të gjitha tortiljat, ashtu siç bëm edhe me tortiljen e parë, duke shtuar fillimisht nga pak salcë. Dhe vazhdojmë kështu derisa t'i rendisim të gjitha në formë roleje dhe të përfundojmë me mbështjelljen. Unë në total përdora 6 tortilja dhe madhësia e tepsisë që po e përdor është numër 28 dhe po e bëj të përshtatshme këtë recetë për 4 persona. Nëse juve ju nevojitet më shumë, lirisht mund që t'i dyfishoni të gjitha masat që unë i kam përdor në këtë video. Vazhdojmë tani që si për tortiljat t'i zbutim dhe për t'i zbutur ato do të përdorim 200 ml krem kuzhine ose hoplla për gatim. Vazhdojmë shtojmë nga pak, si për secilës. Sigurohuni që secilën petë të tortiljes ta lagni me hoplla. Nëse ka nevojë shtoni edhe pak, por të janë të gjitha të lagura. Tani sipër përsëri tërë tortiljat i mbulojmë me djathë kashkavall. Përsëri mund të shtoni djathë kashkavall atë sa keni dëshirë ju. Dhe tani vazhdojmë në pjekje. Në furrë të parangrohur në 250 gradë, diku për afërsisht 15 minuta, derisa kashkavalli çkrihet, sepse tortilat më veç se janë të pjekura, duhet vetëm që të nxehen. Dhe pas 15 minutave, kështu duket pitja t'i themi e përgatitur. Presim që të stofe dikun për 10 minuta dhe pastaj vazhdojmë që ta prejmë dhe ta shijojmë dhe si gjithmonë, si në çdo video recetë, do ta bëj demonstrimin e recetës nga afër.